Komiteti për çështjet politike, demokracinë dhe Këshillin e Europës hodhi poshtë me shumicë votash amendamentet e delegacionit serb, të cilat ishin të përfshira në raportin e Dora Bakajanis për anëdarësimin e Kosovës në këtë institucion. Në praktikë ndodh që nëse propozimet refuzohen në këtë komision, atëherë ato nuk do të diskutohen në seancë plenare të asamblesë, por mund të përfshihen nëse kërkohen nga 10 deputet. Delegacioni serb në Asamblenë e Parlamentit të Këshillit të Europës kishte dorëzuar 10 amendamente, për të cilat kryetarja Biljana Pantic Pila tha se ishte një përpjekje për të zbutur opinionin e raportuses Bakajanis. Delegacioni serb kërkoi që themelimi i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe të bëhet kusht për anëdarësimin e Kosovës në Këshillin e Europës dhe jo një detyrim pas anëdarësimit, siç thuhet në rekomandimet e raportueses greke. Ndërkohë presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dha një mesazh për anëtarët e Asamblesë Parlamentare pa kohë para votimit. Anëtarëve të Asamblesë Parlamentare po u jepet mundësia të dërgojnë një mesazh të fuqishëm se Europa qëndron e fort në përkushtimin e saj ndaj demokracisë dhe të drejtave të njeriut. Kushdo që beson vërtet në një të ardhme që mbështet këto vlera, do të votojë në favor të anëtarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës, shkroi Osmani në rrjetin social X. Raporti i Dora Bakojanis duhet të marrë të paktën 2/3 e votave të anëtarëve të pranishëm në seancën plenare, ndërkohë që Bosnjë dhe Hercegovina konfirmuan votën pro anëtarësimit të Kosovës në Këshillin e Europës. Nëse Asambleja Parlamentare voton pro, vendimi kalon tek ministrat e jashtëm të Këshillit të Europës, të cilët mblidhen në mesin e muajit maj. Këta të fundit vendosin përfundimisht nëse Kosova do të bëhet anëtarja më e re e organizatës ndërkombëtare.